Ministri për Komunitetet dhe Kthimin Nenad Rašić tha se themelimi i asociacionit të komunave me shumicë serbe është detyrim për Kosovën që rrjedh nga marrëveshjet e arritura në Bruxelles me Serbinë. Sipas tij, fuqia e marrëveshjeve ndërkombëtare të i kalon në fuqitë e ligjeve lokale. Kështu që në detyrimin që kemi marrë duhet të zotohemi prapë dhe ta zbatojmë këtë marrëveshje. Kjo është një detyrim dhe zotim që kemi marrë më shumë se 10 vjet më parë. E di që në disa momente është kundërshtuar, por në politikën ndërkombëtare nuk funksionon kështu sikurse mendojnë disa individ. Nëse nënshkruhet një marrëveshje, pavarësisht të se ndryshohet struktura e qeverisë, ajo marrëveshje do duhet të respektohet. Fuqia e marrëveshjeve ndërkombëtare e te i kalon dhe fuqinë e ligjeve lokale, kështu që ne kemi detyrim dhe duhet të zotohemi prapë dhe të punojmë për zbatimin e saj. Ai detyrim mbetet aty dhe si një qeveri serioze duhet të merret për planifikimin e zbatimit, tha Rašić për RTV21. Sipas ministrit Nenad Rašić, asociacioni nuk rrezikon suverenitetin e Kosovës. Pavarësisht disa kritikave, unë konsideroj se asociacioni nuk e rrezikon suverenitetin e Kosovës, sikurse kemi faktorin ndërkombëtar që ka ritheksuar më shumë se disa herë se një gjë e tillë nuk do të jetë problematike. Normalisht marrëveshjen që kemi deri më tani dhe marrëveshjet e vitit 2015 pika e dytë thotë se marrëveshja për asociacionin duhet të jetë në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe për mua është e qartë se një verifikim i tillë mund të ndodhë dhe duhet të ndodhë, thaj. Po ashtu ministri Rašić tha se draft statuti për asociacionin duhet të dërgohet për interpretim në gjykatën kushtetuese për interpretime të mëtejshme para zgjedhjeve në Ballkan, krejt gjithçka është ndalur e veçanërisht disa veprime strategjike. Prandaj do të presim deri në fund të procesit zgjedhore e më pas do të presim vitin e ardhshëm që të ketë një intensitet të punës për dërgimin e draft statutit në gjykatën kushtetuese për interpretim, u shpreh Rašić.